Qyteti I Durrësit është duke ndjekur me interes procesin në të cilin është përfshirë Partia Demokratike për nxjerrjen e kandidatit të opozitës për garën për Bashkinë e Durrësit më 21 qershor. Strukturat e Partisë Demokratike janë tashmë në momentin e diskutimit dhe të propozimit të kandidaturave të mundshme. Emrat që kanë dalë janë të shumtë të larmishëm, duke filluar që nga propozime thellësisht politike e deri tek propozime që vijnë nga shoqëria civile. Të propozuar janë dy deputetët, Igli Cara dhe Erd Bylykbashi. I pari, diplomuar në biokimi, I cili ka drejtuar dhe degën e Partisë Demokratike në Durrës, ndërkohë që I dyti, I specializuar në shkencët juridike, ka shërbyer në disa prej tratativave të Partisë Demokratike me opozitën. Strukturat e Partisë Demokratike në Durrës kanë propozuar gjithashtu edhe Arqile Goren, ish kryetari I Bashkisë së Durrësit deri në vitin 2000. Goreja, inxhinieri diplomuar, ka drejtuar me sukses edhe postën shqiptare, duke qenë kështu një propozim I cili ka se çfarë t'i ofrojë qytetit. Ndër emrat e propozuar figuron edhe urbanisti Adrian Muka, I cili në të kaluarën ka qenë përfaqësues I Partisë Demokratike në Këshillin e Rregullimit të Territorit të Bashkisë së Durrësit. Po ashtu janë edhe emrat e Ferdinand Xhaferrit, të Shkëlqim Fortuzit e të Redi Mishketës, dy të fundit nga bota akademike të specializuar në fushën e financave publike dhe të menaxhimit.